Si që kemi thënë e stërthën, pa pritur e pa kuptuar, loja në shpinë më të famshme publike në vënd për bëhet një garë mjaft e fort dhe më pak interesante, le them me këto intrigat boshe, përplasjet boshje dhe kapjet, kacafytjet, pa pikën e lidhjes dhe pa pikën e sensit që realisht ka humbur pak atë shijen edhe tek publiku që është tërhequr pak sa. Ky është një mendimi imi, qëndrimi imi para sa kam parë, dëgjuar dhe diskutuar me disa njerëz, jo pak të rëndësishëm le të themi. Por ajo që vlen të theksohet është se Kiara më në fund e nxori kokën dhe ka dalë në atë pikë që ne kemi thënë shumë herë. Kiara nxjerr kokën. Pra Kiara bëhet pishman. Është bërë pishman që kanë ndjekur të lojën e dytë le të themi e shkreta unë ç’mu desh mua thotë. Se për çfarë bëhet fjalë? Le të lexojmë lajmin dhe ta komentojmë. Kiara duket se është penduar teksa shprehet se ka qenë e urtë dhe ndryshimi që ka bërë nuk i ka sjellë asaj dobi. Domthonë ka qenë një vajzë e urtë dhe ky ndryshim domthonë Kiara don të rikthehet në retrospektiv, të kthehet në atë kohë që ka qenë fillim me urtë e qetë, domthonë flinte gjumë aty ose sumerte verse ku ishte. Këtë bisedë moderatoria e ka bërë me Luizin në dhomën e gjumit, ndërkohë që partneri i saj e ka suportuar duke thënë që nuk ka ndryshuar asgjë. Dhe ja, si vazhdon pjesa nga biseda, Kiara e cila i shprehet i thotë e shkreta unë ç’mu desh mua, unë isha e urt ç’mu desh mua, e ka bërë si formë poezie. Ndërkohë që Luizi e urti e prapë thotë ti s'ke bërë asnjë gabim, i vetmi gabim që ke bërë e ka lënë, e ka ndërprerë këtë mendimin e Luizit Kiara edhe ka thënë që merre me ty. Prandaj pra Kiara e nxori kokën. E tha tani që ka bërë gabim, domethënë tu duket që gjithë kjo pjesa e Kiarës ka qenë për lojë, që është marrë me Luizin për lojë dhe tani po e kupton edhe pse është marrë, se e ka menduar që do të ndikoj pozitivisht në lojën e saj që të merret me Luizin. Por tani thot, zhdesha unë që u mora me ty, thot se më ka ndikuar negativisht, i ka prishur imazhin. Ha? Ti prish imazhin Luizi Kiarës.